Kryetaria e komunës së Tetovës Teut Arifi sot në zyrat e saj priti zëvendës kryeministren e Kosovës dhe ministren e tregtisë dhe industrisë Mimoza Kusari Lila. Gjatë takimit u bisedua për zhvillimin e marrëdhënieve të mira fqinësore midis Republikës së Maqedonisë dhe Republikës së Kosovës dhe veçanërisht realizimin e projekteve të përbashkëta nga IPA komponenti i dytë për bashkëpunim ndërkufitar. Biseduam për frymën pozitive që është në raportet ndërmjet Kosovës dhe Maqedonisë dhe që është dëshmuar sigurisht edhe në takimet që ka pasur zonja Kusari, ndërkohë që për ne si komunë e Tetovës është me rëndësi të veçantë fakti që kemi ardhje të autoriteteve kosovare, dhe gjithsesi për ne një prioritet i rëndësishëm është mundësia e zhvillimit të mëtuqeshëm të bashkëpunimit të ndërkufitar me qendrat e Kosovës, veçanërisht në frymën e fondeve IPA, të cilat ne presim që sa më shpejt të dalë thirrja për bashkëpunim, do të thënë për këto fonde me Kosovën. Natyrisht se në pjesën e bashkëpunimit në mes të Kosovës dhe Maqedonisë, kjo është një vazhdimësi edhe e bisedës që e patëm me ministrin Saracini. Ne jemi në vlugun e zhvillimit të një projekti shumë të rëndësishëm në Kosovë, projektin e Brezovicës, e cila në një të ardhme të afërt mund të ketë ndikim edhe në zhvillimin e turizmit edhe për komunën e Tetovës, duke e ditur se flasim për malet e Sharit. Tjetër një rëndësi e veçantë për mua është fakti që të kemi një lidhje dhe një fuqizim më të madh të gruas shqiptare në politikë. Rasti i zonjës Arifi, po edhe shumë zonjave tjera në gjitha trojet shqiptare është një shembull dhe një histori i suksesi që besojmë se duhet vazhduar, inkurajuar dhe fuqizuar më tutje. Po ashtu në këtë takim u bisedua edhe për rolin e gruas shqiptare në vendimmarrje, si dhe angazhimin dhe bashkëpunimin sa më të madh të grave shqiptare që kanë pozita politike në ngritjen e vetëdijes shoqërore dhe përfshirjen cilësore të femrave në rrjedhat politike dhe shoqërore.